aktualisht në rëdhën e fshatin Troç, të njësisë administrative për ditës, po bashkia Shkodër, po investën në reasfaltimin e shtresa asfaltike të rrugës kërësorë në të fshatin Troç dhe në lajzën e mërësorëve. Gjithashto, janë është kryu një shtresa reasfaltike në rrugën e Gjërrëdhe me një gjasi rrët 300 metrë linarë. Të e në kërkesat vazhdushme komunitetit, pasi rruga kryesore e fshatit Trosh kishte vite që nuk ishte asfaltuar dhe kishte pësu dëmtimet e jashtëzakonshme.